Mis të dashur, përshëndetje. Jemi prapë te pjata e bebit, jemi të një recetë shumë interesante, një desert që do të përgatisim me mollë dhe me pecë sfoliat. E unë me këtë recetë juftoj që të qëndroni me mua gjatë përgatitjes së recetës dhe pastaj ta shohim se si po na del kjo recetë që po e bëjmë bashkë. Kam bler pecë sfoliat të gatshëm, brumë sfoliat, ose brumë i fletëzuar. Edhe do të mundohemi sa më shumë ta shtypim. Po e punoj nga pak edhe me duar. Siç po e shihni, është më i fortë se sa brumi i pitës ose brumi i pizzës ose i lokumave. Kjo pasi që edhe qëndron në ngrirje kur e blen të gatshëm. Okay. Atëherë, kjo është masa e cila na duhet. Kemi shkrir gjalp, 125 gram gjalp, mirë po, unë këtë masë do t'a përdorit më vonë edhe për një recet tjetër, kështu që duhet të llogarisni për afërsisht 70 gram gjalp i shkrir, e cila nevojitet vetëm për lyrje brenda, brumit dhe jashtë, kur vendoset për pjekje. Kemi sheqer, dhe kanel, 2 lukë gjele, e shpërndojmë mire-mire në se cilën pjesë. I kemi 2 mollë mesatare, të cilat para prakisht i kam zier. Ja kështu. Edhe tash është pjesa, kur e marim dhe e rotullojmë. Marim një tepsi, e lëm e gjarë, tavolinën e punës po e pastroj pak me salvetat bura, që ma letësojnë gjdo her punën në kuzhinë. Në pjekje për 10 minuta në 200 gradë. Dashur shikues, këto janë rolls me mollë të cilat i përgatitëm nga brumi me pecë sfoliar. E mrekullueshme e gjalpit, kanelës dhe mollës po mbizotron këtu në studio. E unë me këtë recetë po ju dëshiroj një të diel të këndshme dhe gjithashtu një javë të mbarë për para josh. E me porosin si gjithmonë që ta provoni këtë recetë sepse nuk do të zhgënjeheni. Miru pafshim!